Kryediplomati shqiptar i Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, të martën e 14 marsit, në takime qytetare të Shkupit, ka folur për rëndësinë e faktorit shqiptar në vend dhe takimin e radhës mes Kosovës dhe Serbisë, ku pritet të diskutohet për planin e zbatimit të propozimit të Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Për një javë në orë takohet kryeministri i Kosovës dhe presidenti i Serbisë. Shpresojmë për të nënshkruar marrëveshje për njohje. A e dini pse pikërisht në orë? Si mirënjohje për suksesin e marrëveshjes së orit, por edhe si mirënjohje për rolin ton të ri si shtet në rajon, ka deklaruar Osmani. Ministri i Jashtëm Osmani ka numëruar sukseset e partisë së tij, PBDI-s, në ngritjen e pozitës së shqiptarëve, duke theksuar se krye parlamentari shqiptar, ministri i financave shqiptar, shefi diplomacisë dhe shumë kompetenca të tjera shtetërore, që vitë më parë që është menduar se mund të udhëhiqen nga kuadri shqiptare.